investimi, financimi në fushën e shkencës është 27 herë më i ulët se mesatarja e vendeve anëtare të OSBE-s. Në Shqipëri është 27 herë më i ulët. Është qesharak. Ta ju themi gjë, dhe më vjen keq që ja them këtu. Diktaturë ishte, por absolutisht, ai që kishte një projekt, ja miraton të zëvëzdekan i pranën shkencore, dhe ai zëvëzdekan, mirët e përsipër, në gjitha instancat, ti nuk shkoje kund tjetër. Ti ja paraqisja ati, ai thoshte po, edhe ato me shpenzime ishin, nuk ishin pa shpenzime, se do blie lepu, do blie substanca që do punoje me to, gjitha me radhë, kurse sot, 99% e pedagogëve nuk kanë akses në financimin për studime shkencore dhe punë shkencore. Kanë akses vetëm klientela e rektorit që është gjys polic, gjys rektor. Kështu është ai. Një ish hetus i diktaturës, nuk mund tjetë rektore. Ai nuk plotëson as një kusht për është lidhjeve me Edi Ramën që tjetë rektor. Është një fyrje madhe për botën akademike shqiptare. Ate me reqoje në Akademinë të Policisë. Qoj atje. Apo në një zonë, po jo rektor të universitetit kryesor të vendit. Nuk është çështje personale, kjo është çështje prestigji universitetit. Pedagogët nuk kanë financim për punë shkencore. Shumë pak. Dhe ato ndajnë me një mungesë të plot transparencës.